Ce să nu atâm pe microton, mama? Po, normal, normal, el mă zbărtea să păi alge în jumen. Po, s-ca problem să tașe chemicon pe microton. Șut, păi, șut! Ați păi așa să amir pe fleana? Ioli, mama. Oi, mamă, po, că nu că ăștia se smut azi, bebe! Șut, șut! Apoi așa ce ați jove? Apoi așa! Ia, ce kjo është e tepărt për një mekëm? E tepărt? Pa, e mai normal, oi, mam! Ta shtregoj unë ty, a jam normal, a jo. Oh, shqyrko ka onda. S'po me këtë për krysa e shtrikë. Cile ashtu? A, jo, mam, me ndove. E di fort mirë që ka me ndove. Për një gjë duhet ta kesh qartë. Që unë nuk lejoj që familja e djalit tim, që i bie familja ime, tjetë e pa rregullt. Ju nuk po deni të organizoheni. Oj, mam, oj, për na nuk kemi fmi. E për këta, nuk jam e sigurt. A je bre normal? Ta shtregoj unë e ty, a jam normal, a jo. Baki, a u zhove? Me majete? Pa i po, po mduke se jam un. Me nduva se jam në ndër. Po s'ki faj se edhe unë gjdo ditë shohë ëndra. Kur e shohë vetën pas qyre, nuk muj me besu se me të vërtet jam ka që mirë. Aha, u binda se jetë e tash. E, tregom pëse vjetë e këtu, mos je smut? O, s'jam smut, po jam nervoz me vjerën tane. Gjithë natën s'kom flajt, kur si kom shelë sytë. Kom artu me më njës herët edhe që më ka zonë gjumi. Pse, që atë ka bo nervoz vjehra? Qysh bremem që ka të ka bo nervoz? Kur nuk e len pa mi ndryshu atë ore ndipa, nuk për një shpinë tame. Pja tjetë vjen. Po mirë dhe kjo është shumë interesant. Edhe unë do të apoj banesën time. Dyshimet nga do njerë janë shumë pozitive. Ndryshimet, po me ndonë. Po dhe ndryshimet? Ani bremim ato janë të mirë se ardhëna kur ndodhin prej teje me vullnetin tonë. Jo mu që u vjera me orë me të ndryshu së arti te këtë asoj. Po ku me gjithë unë një vjegrë që mi krymë punë kështu? Pse s'pjallë i pëferitës, viravet pëllojke, pëshpëllojke, pëgatujke, feridja veç përreke. Apo thua, e i zetin a dot me mara veç vjehrën. As njanin mi mos. Kërë që s'ja me vjehrën ta me nërvëz, shka ja me gaz me hendin burin ta. Pa i si po vjen po ma tjetërson, burin. Po kjo është shumë e mirë, nga do njerë duon mundru burat. Jo, mi mozë, unë kom nevoj për burin tam ka zmendin. Po, hajtë, mëj duroje. Po, s'po mëj, mëj. E po, nga do njëherë du është me duru. Po, pitë kom njëherë, mime. Së qenë kam në ndër. Po, ju si hajtë me repje pakuj. Notë muzikore me tri shkronja. Tre! Po qëfar tre feride që ajo ka full palidhje? Po tre shë kom pasë në London e muzikës. Ti bile shumë pas ki pasë. Sol. Sol. Gjo kjo? Po notë muzikore dhe do, re, mi, fa, sol.
Dora mi fasul! Po, Feride, dora mi fasul, që me këshura tu ka zi fasulja. Po, sa her që boj fasul unë e këndoj. Në qëta boj, dora mi fasul, dora mi fasul. Falimdere, Gjeni. A përshë sa mire pas ki kuptu? Pytja tjetër, kol shone. Bajza, a përshkoni me kalurua? Në ok, ina të bo utë kryq. Fjall kryq. Po dhe përshë së është ideje keqa? Nejse, kol shole. E cila është pytja? Kol shole dhe? Po pytja cila është? Pytja është, si i thonë apo si i quajnë ndryshe, kol shole. Koli? Jo. Dori? Dy shkronja. Do? Kjo kishë mujtë me qenë përgjigje e pytjes para proke. Përgjigje është atë. Ku, unë ish burin tim, gjithmonë e pas në thirë kali. Pse bu? Pse, kur bisedojsha me vajzën veç i thëjsha i ati, i ati, i ati, e unë nuk e kom ditë se i ati është kali. Mi bota, shop kjeq. Mimoz, për qudi, ki pas trejt. Se, edhe babaj të thonë i ati, i të atit, e vetëm atë është për kalin. Pra, përgjigja është atë. Alo? Alo? Po? Jo, ne jemi ne, jo. Po. Si mund ju ndihmoj? Ndërtimtari? Po, si jo? Ne kemi një kolege, ajo është trajnere e fitnessit. Alo, ku me shku? Alo? Se di ku më tha me shku? E di unë, se në vendin e njëtë më ka qënë edhe më. Po zdi që ka në janë tek me qëtë ndërtimtari edhe herën tjetër nëse në thirin i thuni jo edhe mos e zgatni mo. Okej. Se qa po më duke që në herë që kjo më këfirja o ka në i qënë. Mose për menë se ndajnë ishtë ters. E mund me ashte. E për një me, Makfirja Motis nga ka vizatu? Vizitu Mimoza pëse atë ka marë malit e për Makfirën? Jo, veç e ka një humor... Kur gjës ka ajo, hisë sen s'ka harrojeni, hajde. Pytja tjetër. Hajde, cilë është pytja? Malin në Turqi. Malin në Turqi. Me sa shkronja? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gjosht. Shob. Pas ka morë molli sa shësht me këka. Oh, djali em. E as po të gatu në bakshishja? Po, ju qështu si kur të. Shpirti mamit, po une saher du shvit gatuj. Se po shijet që në këtë shpi ka nevoj me qenë ma shpeshu në këtu. Po, ola, mirë kështë bo. Mira, nona. Gisht ka bo. Gisht! Pak po. Pak? E ku është ajo tash? A në gjumë? Jo mërë që herë zi, ka pos punë diqka. Herët? A jo? Po për si lugat. Bash si lugat. E marrë dhe bukme? Zemër sa dush. Sa dush shpirti mamit, që edhe. E mendi, tregoj mamit. Apo kanë punë ato? Kush në jah? Si ne. Ne mund të kemi punë sa dojmë, po për ato e kam fjallën. Firma atyre quët ne. A, ne! Bas ka dalë prej menë, shkret. O, ne qëfare emri, ne. Po, bre? E tregoma, po kam punë. Po, shkojnë gjithë të detë pëndojnë. Po, pazar dhe tolu kanë. Ato rogat e mare, ne paguj që rane, po këtë probleme është që keshën ju mungan. Po shkojmë sot pja ubojmë edhe një vizit në zyrë. A ne? E kom përshtypjen që ato gra ka nevoj për një ndim, për një shtytje. Po, ka nevoj për ndim. Sar ka nevoj më pyrë mune gjithë një ndimoj stilin e tanë, James Bondja. Shpirti, Bondi mamit, zemre mamit. O, sa shëshme. Hajde, ha ma shpejtë se po bojnë një gati, po shkojmë. Shumë shëshme, shumë.
punë. Gjika hami kjo? Po flen. Si mi më vendin e punës të fleje? Po ka diçka me vjehran. Me di, ajo ka ardhë, ja ka bo punët, ka kata është e kjo ndajet keq. Me siguri është ashtë. E në mu, kur ven vjera, unë veç flej. Oh. Ajo ka ta, i fshoj, bilas i zjeti nuk dilpi shpeje. As të makfirja nuk shkon. Se më kujtë au, që jo makfirja? A unë grojtë o e pak shishe? Të më grite Feride. Më kalcëj një mota që për shkak të vjerës i e të fjetë. E në une kur ven vjera flej. Ju e fërkone kam të kundër të nuk s'flej. Po të flet ishe mi? Po për dhe se s'kom flajt. Si shtaj? Në akmi, taj mos kishe flet, nuk dhe kishe mund të flet, shtaj? Për të nga trut, krejt nga trut. Heq më spret, kur gjami mos, ti gjithë diqka me... Apo më lani vlata vazhdo gjumen? Lumë kjo për vetë që po mundet me vazhdo gjumen. Unë, kur e ndërpres filmin, nuk muna me vazhdo se haru se qa ka ndot. E le mo gjumen me vazhdo. Aj, kuku. Vole njërmë. Kuku, tash pas ka mu përlo me vjehrën. O, bra, po bëll një dyat. A, që tash me gazmendi, nuk të i thonë bëll, bëll, kuku. Nuk peleshit njerin as me dek, të më thonë. Kuku, tash pas ka me mbyt vjehrën. O, ja të ngrojnë api gjumit se da mbajtë të shkojnë burk, mas andi. Po, mori, a jeni normal, nuk po foli, jarë me juve, am të foli. Qas pëm leni vlo me flajt? Bakshishe, në qëllo një herë, a jetu full me njeve. Me juve Feride, Mimoza. Pa bja mame. Mami? Mirdita. Mirdita? Mirdita. Si, një ajni merë, ka shpaja merë? Mirë, mirë, Feride, ti si e? Merë, shumë merë. Si ashtë i zeti? A, prën nga për njëhni ju i zetin? A, po kush nuk ma njef i zetin? A, njef një i zetin, a? Po, moj, po ti vetë ndregove herën e kalume për të? A, po, që pështa o? O, e, Mimoz, si jeti? Si është vajza? Mirë, falimderit, falimderit, shumë mirë. Ju si e një zonja biqe? Shumë. Po, që thashtë? Pak shishe, qupi, gjumit, pak shishe? Si e zemër? Type, nuk pëtia, jam zgjuta në ndër. Jo, jo, shka ndër i Elio, shka... Po? Oh. Po, mam! Po? Ke orë, shumë mirë që ke orë, a je mirë? Mirë jam... Si e ti e vete ka smendi? Ullo, ullo! A jo, jo, nuk po ullem, i po vazhdojmë zyrë. A, ne vazhdojmë... A, unë i thajri! Vazhdojmë, vazhdojmë zyrë, vazhdojmë... Po, Feride ka dole, hajte, hajte! Hajte! Më stu, po... Po, po... Jo, jo, më vjen keq, po nuk merremi me ndërtimtari. Jo, po nuk po ju kuptoj pse. Shko vet. Çka ki? Mami. Mami, mami. Ojë, mami. Gjeni? Si e zamër? Mirë, faleminderit, zonja Buqe, ju? Shumë mirë. Shumë po m'jen mirë. Hajdeni. Ulluni? Jo, në nuk po ju kuptoj. Jo, po këse, pëse kjo në... Shikoni zemrat e mija. Ju jeni shumë të mira. Por, por, shihet që ka nevoj për një dorë që ka pak më shumë për voj. Si unë t'ju ndihmoj. Pra ndaj, po e fillojmë bledhjen shumë shpejt, nëse nuk ju vjen keq, ndo njëra për ju shta mbaj proces verbalin. Që unë moj se... E moj ju në gazmend! Falim derit zamër. Da shumë thoni, si po ju shkojnë punët? Shumë mirë. Në fillim nuk e kom pritë se kom e shku kaq mirë. E po gëzohem shumë, por... Për t'ju ecë puna juve akoma më mirë, ju keni nevoj pak më shumë disiplinë. Po në veç jemi... Gjithi, leta me funda në fjallën, Zoja. Mirë, mami, vazhda. Mos fleni. Jo, moj mamë, sot vëqëm ka kod pa hiri, pak gjume që atë. Pak më aktive. Për na përsh do të ditë bojmë sport, oj mamë. Pashmë thoni, a keni ju ndo një telashe që unë mund t'ju ndimoj?
Jo. Përveç Makfirës. Makfirës? Makfirë e ferit. Po, që është puna e saj? Një kurgjo, kurgjo puna e Makfirës, qka, palidje. Po, shumë, ju lutem, mëse, merë një fjallën pa e kërku. Ferite, qka është puna e Makfirës, zemër? Makfirëja, ka arte ne, e ka bozirë një soj si tonën, një objekt të ne, e në plus i merë punët tona. Mirë, tjetër? Unë kom shumë problem të madhë me vajzën që mi regulon thajt. Se duhet me caktu një ditë për para, e ajo po më thot, jo, sot jo nesër. Po unë me ndova për punë, oj zamër. Po për punde, për punë edhe unë e po them. Se kur nuk i kom thajt e regulume, nuk muna me aranzhu punën si duhet. Angazhu. Ashtu thash dhe? Mirë. Tjetër, Makfirja. Po, për Makfira ne diskutuam. E diskutohem për zire, ama për shpej nauk. Pse që kanë shpej? Omi, ma thejra një zjetin, ore qast ma thejra. Mirë, tjetër, a ka diqka? Jo. Po, ka dhe diqka tjetër. Më zdojshë me thonë diqka? Jo, jo, vish deshta me këqyrë qka, po dëshiren të me folë gazmend. E, kështot. Kur hyra brenda e dëgjova, gjeni duke folë në telefon. Edhe kërkanë ndikosh punë në ndërtimtari. Po? Edhe? Edhe kjo e refuzoj. Pse? Qysh pse, pse ata po kërkojnë investitore, ne ende nuk e kemi kapitalin, njaftushëm për këto. Pse, jeni ju të interesuara? Zonja Vulqe, në parim jemi të interesuara për punë. E kuptova. E kuptova. Ka që më duhet. Grata shpun duhet shkoj, sepse i kam disa punë. Vjen mirë që u takuam edhe një herë sot, oj ra! Edhe ne! Sa mira jeni! Edhe ne! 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 Miru pafshim, Loqka! Miru pafshim! Të në zemër! E presht! Bashishe! Mos haro të ma dërgosh proces verbalin. A, po së gjithë se se, mami! Një mail! Po bre, sa e mirë! Këmimi, mos të poqa bërqë. Ofa, që ta është po të kuptoj bakshishe? Pa shuj bre gjeni që atë në të skia zbura zverë që apo full pali. Am tha që po më kuptona? Po bakshishe. A, mirë, pra pas ke drejt po. Valla shumë e do ashtu nishte. Ton konë më thëjke, si zemër je, si zemër. Si zemër, si zemër, me të nënën tjetër me mujtë në kish... A ne, a e pot më gazmendin tem, që shishin ngoj ke përma si me qenë qenë. Si me qenë, qka? Qenë. Ato e kuptova që e the si me qenë, po nuk e kuptova si me qenë, qka? Si me qenë, da mama mimoz. A, qenë. E qka thashon? Gra. Edhe nëse na i herë kom pas menet, mu martu, me sot krejt dilema ti kom hekë. Oh, po pse a mi? Oj, Gjeni, vjera e më është si loqkë. A di që thotë, i zjeti, thotë, që është nausën e mere ka? I thotë, mere dhe në një? Fërë për dojke. Po, ma dhe më dojke. Po, valla për dojke, që është shumë për dojke, sa për dojke me ta prullu një orë toke. No? Një grohet qitëra? Një grohet qitër shpaj e në tema? A u të ashoan atë kur të vërshkoj shpaj? Edhe në për veti zdi sa ko me mujt me duru. Fati që nuk jeton me ne, fati që nuk vjen edhe shpesh, se besom kish pru në pozit, mi thonë nga zmendit, o, unë, o kjo. Shumë mirë ja ki bu. Unë ish buri, temi kom thonë, ose unë, ose ajo. A e taj vjerën e vështaj e rekia? Jo, moj vjegra super, dashnorja e ti. Dashnorja, po. Oj, mimi. E ne, gjitha buri? Feride, po janë divërcu, më i këta, qaka po. Asë gjë nuk tha, veç dur. I zjeti, sot të erën a jasë njëherë? Halo? Po, i zjetë? Prap Makfirës ju prejsh dhe njëse, a? Ha? Kush? Makfirja? E në buri? Oh, sota? A, alë që më ka thuave, haj, haj për të merë. Oj, gra. Ha, ju prish, najsa në matë njës. Oj, herë e parë që më ka zmau që ka shku i zitit e ajo. Hepse, më që ka ka ndodhë?
Makfirja fësht për shpërngullet. Shpërngullet? Ha, e në zyret i ka shpërlagit, i ka lon. Zyret? Ha, ha. Pa e pa me sytë e misë besoj. Ja, asën e dëna me pa. Asën. Aj, në une. Qu, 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 oj, kjo për një me pas ka shku? Oj, nuk mund t'a besoj. A thonë ma fund të lirohon piksa? A thuk qka ka ndodh? A u bërë në maraka? Jo, me ferite vish po pës kështë kureshtje njërzore, se jo. Sa mërë me qëto hek malë. Hajt. Alo? Kësh është? Po? Jo, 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 ne jemi ne, jo, jo. A po, ashtu? Po, po, mund të vini, s'ka problem. Falim dire qëmë. Faleminderit. Çka tha? Një kompani që merret me investime në ndërtimtari, tha se po vjen të nënshkruaj një marrëveshje te ne, që ne t'ja menaxhojmë ndërtimin dhe shitjen. Po vjen, po thu, po vjen me nënshkru. Po! Po kjo kaka. Mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. A gjeni? A jeni tu e mendu që ato që jom tu e mendu une? Gji. Që Makfirja, kompania, ndërtimet, diçka... E, gjeni... E. Bicja! Bicja, bicja! Dhe gjojës të dashur, ja ku po rikëthejmi për sëri si gjdo javë tjetër me tema shumë interesante dhe muzikë të përgjedhur nga gjiri i muzikës, DJ Cici. Pra, si që dini, në emisionin tim zakonisht kemi tema që janë të përgjedhura për gratë. Dhe me mua sonte në studio është një grua shumë e dashur, e cila përveç kujdeset për familjen e vet, kujdeset edhe për gratë tjera. Ajo çka unë adhuroj tek kjo grua është se ajo arrin ta mban veten dhe nuk ka asnjë ndërhyrje kirurgjike apo estetike. Ajo edhe pse është një vjerr dhe një gjyshe, ajo arrin të duket në mosh me vajzën e saj. Pra, me mua sonte në studio është zonja Burbuqe Murtezani. Mirë se erdhe, zonja Buqe. Mirë se ju gjeta. Zonja Buqe, ju lutem nga tregoni për ndjenjen e të qenit gjyshe. Gjyshe? Po, është ndjenja më e bukur që e kam përjetuar ndonjëherë. Një përit, mbesat e mija janë gjëja më e bukur që më ka ndodhë njëtë. Po, ndjenja e të qenit vjerë? Vjerë e qenit? Jo, vjehër e si në këtë rast bakshishës, për shambull. A, se në gjashëm, po i bika. Po i bje njej, do me thënë që të qenit vjehër e bakshishës është knaci. Bile unë jam shumë e knaqur, sepse bakshishja është një vajzë dhe grua e mrekullueshme, pra ndaj jam e knaqur që ajo është reja ime. Pra ju përthone se i keni raportet shumë të mira me rrëndë. Tepër të mira, tepër. Bile e përshëndes edhe nga këtu, bakshishe, të kam zemër. Pra dëgjues të dashur, si që po dëgjoni edhe vetë, nuk është një nga ato raportet vjehër me rrëndë. Pra ato vetëm janë stereotipe që nuk janë të sakta. As pak. Ndërsa tani, propozoj të vazhdoj me një pik muzikore nga DJ Gazi. DJ Cici, po mendoj. Jo, DJ Gazi. Pas pak do të rikthehemi me një temë të jetë interesante, për të cilën propozoj të na ndiqni. Tema do të jetë si të respektoni vjehrën tuaj dhe si të keni harmoni në familje. Ndërsa ju na ndiqni, ne do të rikthehemi pas pak, qëndroni me frekuenca tona. Qëfar të rejma... Makfirë... Pes herë kënë thënë makfirë... Po treja shë kom pashë... E kom pashë fashë... A? Po, Feride, dora mi fashë... E qëta... Dora mi fashë... Qishë i ngoj ke përma si me qenë qenë... Si me qenë qka? Qenë... Si me qenë, veç me ve, si me qenë, qka? Qenë. Ato e mura vesh si me, kur e the, okej. Okay. Kur e the si me qenë. Po. O Adam, drajme! Adam! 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 Gjume te, aja! Gjume! Flej
ashta, o anove që me vjerën... Oh. Nuk flej, jo. Me vjerën, flish. Aja me në nështu ajo, Adem. Rënsishme. Shumë, shumë është rënsishme. Po ju lutem ose merë një fjallin pa e kërku. Fol Feride, zamër, qka është puna e makfirë?